Shifra Maramen se zbulojt sa kushtoj dasma simbolike e Silvio Berlusconit. Të shtunën e kaluar, Silvio Berlusconi zhvilloi ceremoninë e kurorëzimit ku sipas një planifikuesi dasmash, llogaritë të ketë kushtuar 400.000 euro. Sipas Daily Mail, dasma simbolike çiftit e karakterizuar kështu nga mediat ndërkombëtare, pasi çifti nuk u martuan zyrtarisht, u zhvillua në vilën historike Gerneto në veri të Milano. Si pas gazetës britanike, arsyeja përse çifti nuk u martuan zyrtarisht, ishte një mosmarrveshje mes Berlusconit dhe fëmijëve të tij për shkak të pasurive të ish kryeministrit italian. Por si pas mediave italiane, Marta ishte ofenduar dhe shumë i natosur që nuk ishte një martesë normale. Mirpo duket se më në fund ajo i ka përzyer këto ndjenja hidhërimi pasi ajo në ditën e dasmës së saj shkëlqente me fustanin e saj të bardh, e cila kishte një bisht 3.5 metra të gjatë dhe kushtonte 20.000 euro. Nga ana tjetër, Berlusconi mbante të veshur një kostum elegant blu të firmës Armani. Sipas medias italiane, Vanity Fair në dasëm ishin të pranishëm vëllait 85 vjeçari Silvio Berlusconit, Paolo dhe fëmijët e tij, Marina Barbara, Eleonora dhe Luigi, ndërsa mungonte djali tyre i dytë, Pier Silvio. Mungesa e tij thuhet të jetë për shkak të hezitimit të tij për të marrë pjesë në ngjarje të mëdha sociale për shkak të pandemisë. Dëshmitë të ftuarve, si dhe video dhe foto nga festimi i dashurisë, përshkruajnë një Berlusconi të lumtur i cili në një moment e quajti Martën një dhuratë nga qielli. Gjatë ceremonisë, Berlusconi u këndoi firve të ti me një mikje shëqëronte në piano dhe u dha dhurata mbreslënse të pranishmëve, shale për gratë dhe kravata e orë për burat. Por kush është nusja 32 vjeçare? Marta Facina është deputete e Forca Italias në parlamentin italian dhe ka 2 vjetë që bashkjeton me kreun e kësaj partie. Berlusconi la paskrave 2 martesa të dështuara dhe 5 fëmi. A i ka patur një morit fejuara shumë të reja se vetja gjatë moshës të tretë, si dhe do të mbahet mend për procesin bunga-bunga me vajzat të reja skorta për çka gjykata e dënoi për nxitje të prostitucionit.